Përshëndetje miqë të emisionit ton Pit Stop, jemi sërish së bashku, sot kemi përgatitur dy kronika tepër interesante. Kemi një intervist me një reper tepër të njohur, është Ari, është një nga reperat më të talentuar të Kosovës, po bën namin me këngët e tij, gjithashtu ai është dhe themeluesi bashkë me Nushin Kenzon të itit Jackpot, sapo ka dalë Jackpot 2-shi, është bërë një rëmuje e madhe për këtë këngë, po flitet shumë, po dëgjohet shumë. Ju do ndiqni pikërisht pas pak intervistën me Arin, me reperin e Jackpotit, me reperin që është i shumë përfolur. Gjithashtu në Prishtinë ne kemi marrë një frizer tepër të njohur nga Maqedonia, nga Shkupi, është Vedat Sulemani, së bashku me Nitën. Ata kanë ecur nëpër rrugët e Prishtinës dhe kanë gjetur njerëz të cilët kanë guxuar dhe janë qethur në sheshin e Prishtinës. Për gjitha këto do t'i ndiqni në materialin pas pak. Përshëndetje. Vazhdo punën, vazhdo. Më thanë që bën namin ky berberi jotë. Kjo është berberi më special në Prishtinë, më thonë. Edhe mai mas shumë dhe pëlqej këto se edhe i ngjyru si flok të kë. Unë i breva flok, falë që në breva ta kisha dit. Do më fusë në shërë me atë berberin ti, vallë. E ti tani se do fillon dhe berberat bëjnë disa pas da, ajde me rovesh. Si reperën. Unë zakonisht s'kom qep me buksisa, me kështu i respektoj krejt. Se që dhe hopin. Pak shaka, pak shaka. Ari, ne po të prezim sa të bëhesh gati. Dhe pastaj do na bësh një shëtitje Prishtinë me makinë dhe deri tek studio ku do na tregosh materialet që ke përgatitur dhe do nxjerrësh shumë shpejt. Pa problem, okay. Ashtu e le. Okay. Po të presim atë. Makinën tënde jemi duke shku drejt studios. Është rutinë që e bën shpesh besoj. Po, çdo ditë çshto më me thon flaj shumë vonë deri në studio. Deri në mëngjes rri çut, tani flaj diku deri ka 11 ora, domethënë mos umi ka as natë as dita. Zona gjithë vite vendosje kam shok shumë të ngushtë përveç se kam edhe berber. Pikofëm me të shpesh. Do më thonë edhe flokti prej shumë shpasht. Ku ka më të mirë ta kesh shok berberin. Edhe unë e kam i shok berber, bënda. E ma i përer dhe opë. A dhe në dhe me pikofën me ta. Po, po, e vërtet është. Edhe unë e bëjt njëtë në gjë. Mirë është me pas një avokat shok dhe i polizë la. Policit na eqi gjobat avokati kur bina mrem dhe në le. Berberin më ne prej flokti. Po, Amor, tra... ja, nuk do më thonë që për interes. Ja, ja, bëjmë pak shaka, bëjmë pak shaka, në maj. Po, në fushën e artit që je tashmë, bën diferencë të shoqëria, apo je prapë me ata shokët që ke qënë? Jo, jo, kom, unë e respektoj krejt, po gjithë rrime shështin që jem rrit me taj, kom post ma... Nuk është se je largu? Jo, nuk jem largu. Nuk më imi arru shokë që, kur i kom post, 50 cent ka ndodhë që si kom posë atë qatu, a bëdhen kom najtë veç me ta, qatë kohë dhe me thonë kur nëse s'kisha mujtë vetë me najtë, kom najtë me ta, kështu që edhe tash nuk është që kena bo diçka shumë të modhe, po qëto që e kom qef me ndoha vetë me shëshnin vjetër, kur kena najtë tre shokë që e më rritë me ta, kom qef veç me ta me najtë shumë. Mojnë me avqik edhe emrat, jenë i nisi, me roti, e gzuni, me ta... Në stop, nuk janë profesionet tëndë, s'kanë lidhje me profesionet. Jo, nuk kanë lidhje, për që ta pëthëm nuk do më thonë shëzni, avesh me posë interes diçka prej tija, vëdhe na asë njone s'kena interes prej tjetërit, na jena rritë bashkë kur i kena posë vishë pasë të samë, pëthëm. Ke pasur pengesa në fidhim për shumë, filan reper, s'po e zemë ngoj, është munduar, bëj, qoftë edhe një disë, është munduar që të ketë gjelozit e ty. Jo, ne... Edhe që i vetëm për shto se s'kom i kom punë të mirë me krejt reperat, as nuk i gjuj, as nuk i gjuj. Nuk i ke qef të gjërë? Ja, s'kom qef, allas. Në është ta mëj me thonë diçka që ju lidhët dikujt, për kur nuk e thëmë atë menem që mi avot dis, direkt për to. Kështë që s... Tani, kur ke fiduar, ke pas dikë
si shëmbull, mos e themi idhull, por shëmbull, se çdo kush e ka një shëmbull në jetë kur fillon. Ke pasur dikë qoftë huaj, mos zem reper shqiptar, por e zem tuaj. Je inspiruar diku? Kom shëmbull shqiptar më morën në katilin, po mos nuk jam me stilin e tij, e kisha veçu pak edhe noizin. Edhe noizin ka pëlqyer shumë gjatë, i kom ngu këngët e tij prej fëmijë kur jam. Ka pëlqyer në fillimet e veta apo tani? Edhe në fillimet e tani, ai gjithë u kon shumë i njëjtë. I njëjtë u kon edhe gjithë u kon ma i për folën e real, po i ka bus me muzikë, me rejtë që i ka bus shumë pora, vëdhen është koni vetë, mi aje dhe Ghetto Gjizi që kanë mujtë me... Që e kanë këthy në biznes. Po, e kanë këthy muzikën në biznes, edhe kanë mujtë me bo diqka prej muzikës. E vërtet. Kështë që e kësha vequo noizin, se edhe ashtu e këngu prej fëmi, kërë në konë. Kjo është një shambull me të kalëzu që Nuk jena rivalitet se Jackpot 2-shin kërë e kena qitë ka post të ashtë theme që ma të i ka bo dis noise ta, po kuptar? Do flasim pak të ka pjesa, e lash për të studio, flisim për Jackpot 2-shin. Dhe jena kryust e Jackpot 1-shit dhe 2-shit, e vërtet. Nushi, e kena njës dhe më thonë bashkë. Bashkë. U konë diqka e shumë me papreshme, jena konë studio dhe ju konë të lyp bita për një muzikë, apetem për vete. Edhe u kon të ngu një farë bite, nuk jam uaj, apë në mend që shukon, vetë që më ka pas pëlqy shumë edhe i pa ta thonë, apë nolë qëto, do në ladoja dhe lëshoja se për i në kabim përbëj na i vinë, na i diqka. Edhe pa ta i e pa ta nëzirë refrenin e Jackpot Nishit, kërë ajo që u kon, po pëllin për kolë, na kiti kena. Mund të akëndosh, po, po. E shumë e një ore e këngë dhe gjithë din. Po. Po folni për pore, na po bujna jet, ha del shoja zonin, ne mos tanin për tjert, sa arët atishin që le gjomin shoja vket. Se shumë kom mesoshe që po kom autotu në sene, a vetim po më edhe live, në kalzu. Do kalzim pak e në studio, normali, do kalzim e të pjesën në studio, tani do të pjus për diçka tjetër, po e lej pak muzikën që ta vazhdojmë të studio. Se kur je aty, duke si kur je të ka jo... Po. Ha? Të ka jo shpia jote spirituale, shpirtrore, ta që e mëshqip. E shkojmë të studi dhe një, se kemi punë me bo, edhe kena... Valla, kemi, unë e kom edhe pak punë, goti u afru 10 ure, jëmë të dorështë me bo albumin goti, kështë që kom punë me videoklipe, me... Edhe do më të regosh pak më shumë pikrish në studi, alej ma shumë? Po, bon. Shkojmë. Ari, e ardhëm këtu dhe vëndi, ja? Dhe vëndi njarjes, vëndi krimit. Dhe vëndi rëfimeve. Edhe i krimit, pa. Ha? Edhe masokër, bo. Tajnëza. Si dhe mësë në natë dhomën, në kabina, në natë masokër, bo. A ti bëhet nami, ha? E rrugës folëm, folëm për femra, folëm për Prishtinën, folëm për gjitha gjonat, tani do flasin pikërisht për atë që të mbush ty si artist. Pikërisht për muzikën, për atë gjë që ti vjen shpesh këtu, gati edhe fle këtu, dhe të kryosh, sepse të kryosh muzikë nuk është gjelet. Ti i bën vetë, vijat melodike, tekstin? Normal, vijat melodike, tekstin i bëj vetë për beatën, bashkëpunoj me shumë producenta, Marko Tollon, që Lek Lipën, Benny B, janë ta që bashkëpunoj me ta, për shumë dhe spotet që i bëj, bëj kompos ma la dhe ma fol me Kotorin, me Erkondin, Shabonin, Onimën, e këna bo Jackpot 2-shin, ata sy, këna kalu shumë mirë. Bashkëpunë e jemi e hopë me shumë. Do flasim pak për Jackpot 2-shin, pastaj do dalim të gjirat e tjera dhe ato që do vinë për një publik që nashen këto momente, për ca njerës dhe ca goca që të kanë qefë në bazën këto momente. Se. Ju të rritë sot Snapchat-i si lera, nuk e të ke Snapchat-ove? Kam dekëm, një nëzirë. Nëzëz? Nëzëz e pas kalli, mirë, s'po hy ma shumë ani. Fidojmë flasim për Jackpot 2-shin, një këngë që me zi u priste, sidomos për ata njerëzit që e ka një gjeftë të dojë muzike, Jackpot 1-shin bëri namin lartë e poshtu, t'i gjua, u rriti gjua, aj shumë sa s'ka,
të gjitha real, si që thënë ane nga lagja jonë, s'ka pas asnjë views. Asnjë views. Nga këto, krejt, na jena, nga këto nga India. Më me thonë jena vetë me të artistat që nuk blena, po tjerë është edhe festimi për shumë, pintat edhe ata nuk besoj që blenë, kështu që jena veç na që nuk blena views apri krejt e strodes, më me thonë, së jena shqiptor, 2 milion jena në Kosovë për shumë, për qatë një muzikë, një artist, për një natë përbën 2 milion për shumë, dhe wow, theva rekord, ko theva, më ka darë se 2 milion, jena ketë s'kan himet ngu thyme në herë, se ke qitë kongë. Që dhemi ane nga Shqipëria, ane i pompojnë pak, i forcojnë pak këto veqë, që të nesër pas nesër atje kur shkojnë në disko, e, shef, la, sa ka mund, merë mu, le, e këtë tjetërën, e, u këtonë, bojnë këshu filma, zda dush, la. Po, dhe se që ato e bëhojnë forën të ne, pishojnë viusa dhe njerës nuk pëdinë. Po, si që e që diqme, edhe e dinë edhe prape ajnë forën këta. Po, forën nuk e ojnë avesh në artista që mirë me që të punë, se na e dinë, më bëdhenë publiku ko njerës që nuk e dinë. Kështë që ojnë forën edhe, së këmë që më jubo. Kushe ongri, ongri, thënë në lagja jonë, po vazhdojmë të kjo pjesë a jonë, të kjo gjëja jonë, që po flisni pak më parë, Jackpot Dyshi, a ka pas në i disë për dikën lartë dhe poshtë u folë, ne e cekëm pak më përpara, kur po vinim rrugës të makina, është diçka e juaja, nuk ka disë për kërkënd? Po në cekë edhe marë që na bashkëpunojna, nuk kena rivalitet me kërkënd, edhe bashkëpunojna edhe me rapirat që kam rivalitet me zveti, u cekë në për shumë, fot që kanë thonë që Mato i ka bot des noize, të në cika që noize më pëlqen, por na kena bashkëpunu edhe me Mato, na po kupton. Shtu që nuk kena rivalitet me kërkoj. Në pak fjall, ty nuk t'intereson zhe qëfar ka dikush që ka qënë pjese këti projektit me dikë tjetër? Po, nuk... Ti shef punën tënde, shif një grupin tuj, nuk ju intereson që apin ata? Na i kena punë mirë me ketë, nuk mirë me disa, me thumbime, me kësi gjona heq. Se vret mëndin me pak? Ja, ja. Po më punën tam, mirë në kërë. Jackpot Dyshi një super projekt, e erdi ma Jackpot Nishi, ti ke qenë pjesë edhe Jackpot Nishi, edhe Dek Dyshi, si e ndjeve këtë pjesën? A e kishe edhe ti gogja për zëmër këtë projekt? Po, Jackpot Nishi u konë diqka spontane edhe diqka që nuk u konë të e bo kërkësh shumë mëte, prej e në ora, mu i me thonë kërë jam bashku, ma arët shumë repera që kam bo bashkunim, për shambu, 8 repera, 5 repera, 10 repera, gjithë dhe herë ka posë bashkëpunimet në loja dhe prej atyrit mund nuk ka posë. Kështë që njerës ti ka morë molli me një bashkëpunim prej artista... Krejta trojeve, po, edhe, qytare. Po, edhe ato jena konë artista new school, old school, dhe bëdin, edhe s'ka posë, se cilë e ka posë audiencën e vetë, kështë që për që ato mënej që edhe ju ka pëlqy publikut edhe ka jetë shumë mirë, se nëse dikërës t'ka pëlqy, ty për shembull ka pëlqyer tjetër, ka pëlqyer tjetër se ti gjithë e ki dikon që e don për shembull, edhe pi 7 rapera që na kanë xhekutën e por s'ka pas shans mos më kon dikush që të pëlqen aty. Vërtetësh. Tani më trego edhe diçka tjetër, ë, tek dyshi keni edhe dikë një shqiptar nga Maqedonia, është Bardhi, ë? Është një risi te gjithë gjëja që ju e sollët. Po, Bardhi më pëlqen për vetë, është shumë i talentuar. E kena marrë iniciativën me thirrë edhe ato Ilgusti u kona pet, meriton Ademi, më i me thonë ka pos ma shumë artista New School në Jackpot Dysh, jo dvjetër, apëtëm, po qdo arë që del një Jackpot i ri, se po mënujna mi bo dheri 7, po Jackpot 7, tani me të pari një ra Jackpoti, i ra dhe me dytin, tani do vazhdo, arëve. 7-in kena me vazhdu, po në qdo Jackpot menej që ka me pos në dryshime, ma mërmenja, ka me posë artista. A shë vështirë ti mbledhës gjitha artista, a keni një pun të vështirë dheri sa vinë studio, inqizohet, pjesa tyre, dheri a vjetë në një mëndje me gjithë, apo jo, sepse normale, të kesh ka shumë artista në një vënd. Po jo, na e kena shumë letë, më mirë vesh për shumë, se asë nuk e kena problem me borën ditje në reptura, pa bëdin, këqyrën për shumët fillimin e repturës, në barimin e repturës të repirit, por me cilin fillim të repturës për përshtot e të repirit artëshmë që kam e hinë reptur. Kështë që si të përshtotën jena artistat krejt që jena në Jackpot edhe flosën për shumët po bëjka e lojmë. Nuk e kena problem për shumët pse i dyti, pse i treti, apet e një pori, pse i fundit. Po ka qenë e vështirë, kush i ka mbledhur gjitha artista? Kush ka qenë ai që është munduar që ti sjellit gjitha ti bëj bashkë? Masë shënë të u mëndu në ushe, a i ka thire, krejt artista. A ju konë iniciatori për mjeftu
për shembull Il Gosin prej Italisë, Gredon Pelondrë sa harrova, edhe Gredon një artist shumë i talentuar. E kam pasur që e kam pëlqyer edhe Gredon, edhe pjesën e Gredos e kam pëlqyer shumë edhe u shpërndona për rrjetet sociale, TikTok, Instagram këtu. Shumë më ka pëlqyer njerëzit, kështu që i uroj suksese. Ka pas goxha komente të mira për Jackpot 2-shin. Ka pas komente të mira, po ka pas edhe komente për shembull kam pas dhe artistat që kanë munguar aty, kështu që i dojnë personi. Po, i kanë dorë sta pa. Duket e keni bë Kastile jo, që ti sillni tek treshi. Ëh? Kallzova se çdo kohë pas ndryshime. Gjithmonë çdo Jackpot kam pas ndryshime, kështu që si dihet Jackpot trash çka kam menduar. Kush do vi, kush nuk do vi, nuk i dihet akoma. Akoma nuk ka një plan se kur do vi. Kam mundësi që kam pas shkurtë fejzën. Qa s'po faki, eh? Jo, do me bëj lajm duket. Si dihet mund vi shkurtja të bëj ndaj pjesë të vogël. Në një refren, si dihet mund dali interesant. Si zakonisht shkurtja e bën refrenat të forta të zezhme. Unë shpresoj që të ken këtë buj kaq të madhe gjithë Jackpotët deri tek 7 dhe inshallah shkon edhe deri tek 10 vëlla. Po mënoj që kena me hap pokën sigurisht që kena hap Jackpotët 1-2, kështu që nëse mundoj me krejt truna që po bëhom bashkë se po na mbledhëm krejt çdo vina në studio dhe menojna punën në Jackpot e gjithë çu shkena me bë. Po zakonisht kur po mbledhëm shumë atë secili ka një ide dhe pi hapëm hukun çu çdo atë, kështu që më rëj që kanë me jetë secili mirë se nuk e bujnë veç haj çkelë shko. Apo tim. Tani do shkojmë pak tek ajo pjesa jote, tek ajo pjesa që ti do na sjellësh shumë shpejt risi, flas te solo, të karriera jote solo, të albumi që do sjellësh, ne i përmendëm pak më parë, na trego pak sa këngë do ketë parafërsisht, kë do ketë në album, nëse mund t'i zbulojmë tani, nëse jo, thjesht a do ketë në bashkëpunim me femër, me një mashkull, vetëm si përfaqësisht, mos i tregojmë emrat. Parafërsisht 15 deri në 20 këngë kam kon, albumin po më ne më lshu prej datës 12 dhjetor çdo javë kanë këngë, konga por kam kon për nonën. Kam e pos bashkëpunime me artista mrena grupit, po edhe jashtë. Po artistat jashtë grupit suni përmeni, kam e pos e kam edhe një bashkëpunime me femër, kam e pos, kështu që po emrat më falë suni përmeni, suni cikur. Ja, normal, edhe ne thamë që mos i cekim sepse është akoma erën. Do me thënë gjithë këngët i ke gati apo je akoma duke punuar? Edhe pak jem të punu, po këngë të pora që kemi lansu, do me thonë se qështë kalëzua dhe marrët nuk përdu me lansu albumin komplet për një deta, për denë pas më të këngë se përdu këtë paket e për kështë që përdu gjdo jovë me qitë ka një muzikë. Vinë me videoklip, gjitha apo një... Albumet, pjesën e port albumet e këmë të kryme, kështë që do me thonë 7 jovë të pora ose 8 jovë të pora i ka muzikat goti, edhe 7 jovë, 8 jovë kam ku mi kry edhe pak që am kanë me do muzikat pjesës bytë albumit, kështë që... Sa këngë do vinë me videoklip? Mënej që krejt albumi kam ku me videoklip. Një punë e lollë që apo jo? Shush. Vetëm kur ta mendosh 15-20, vetëm këngë, lëre videoklipit pastaj. Dhe ma modhe të videoklipi është gjithmonë. Atë ko presion, ko... Qysh po dalë, po dalë mirë, skena, gjirimet. E, unë do të lusja për fund, do falenderoja dhe Albertin nga stratin që e kam edhe goxha shok edhe menagerin tuj, është një super qunë, e përshëndes, për fund nga bëje një reptur të vogël që do kishe qef, qatë donë të ty zemra, për ata shikus që kanë qef muzikën tënde dhe gjithmonë ndjekin. Okej, unë kësha posë qef me... Cik që jem të dosht me bo remake mas shumë mesojëve që më kanë orë për shambull për freestyle-en që e kom post të meritëm e ki që freestyle-en numër 2, shtu që pëdu me cik me cilin beat ka më konë. Edhe me rëpë bot live. Ej! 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 Qo e nalë du me t'po të kësy, e t'i kësherë mësy, qa bëj unë jo bëso për ty, jo bëso për ty, a jem dënë mu e jo ty, me të jem të thy, qa të këshyrë nuk më skena, a mo veç më smeron sy, a jem dënë nën se du, e, i që veç për tre, pa jo stot se jam për mu, i bëj gjerë unë me gje, pa jo konë kur të mshet, unë ajt me naj tjetër dhe, pa jem dënë ti për mu, qa të se bën mas një të pej, ta ran tatu ma, unë dvi si porti shku ma, e kur t'niz del, zhur ma, janë i qaravish e tur ma, si në Ramazan, për iftoro hur ma, e ti provo gjuna, një gëshpirtin fëta pruna, t'l.
Haide drădă drădă, haide pștele pștele, haide întrei șesele, haide să o ciu părțele. Sar ce dal, doi ama bun ma cadal, mânăș me bun ai scandal. Îmi tăți te aie normal, aie normal, păciș me con normal, băi rap fatal. Eu nu chem tradițional, ce-n ziră te cremă, stuim fale din te ton și eu banal. Păr me dezi nu vin scandal, chețeane vin cadal cadal, chețeane vin cadal cad. Ecta pe din, ca-n adrenalin, zonin curmanin, ta pe din, pun nu chem ce hin, se iau din aș pin, ce-a to hin, tu intern al pohin, poveți ce-n cabin, ta pe din, poveți ce-n cam știm, iau nul terapin, pot a Haide thama dhe te, nëse si e tu kesh me mua, atër me tjetër m'ke përzi. Ej, wow, me tjetër m'ke përzi, po qa këm t'i s'ki ki, registrëm kry. Ej, old school të servu sa ne tëmla, therëm kin gjibu të ne ti thithi dhy nona. Smoking green, jo besim ka pi majrona, e kur vjen puna të pomja, ku ishi të mojnë të pomja. Storën e djath me një thop like. Ej, ka që ishte për, për sët. Kalo që t'mirë krejt, jo rej një ditë sa ma t'mirë. Faleminderit për ftesën, Klan Maqedonia. Shihemi. Përshëndetje shikues të dashur. Siç e shihni jemi në sheshin e Prishtinës, por kësaj radhe kemi ardhur me diçka më ndryshe. Ktu afër kam Vedat Sulejmanin, një frizer i njohur në Maqedoninë e Veriut. Eja Vedat, si jeni? Përshëndetje. Kemi ardhur ta bëjmë një sfidë. Ti pysim qytetarët e Prishtinës a kanë guxim të qefen në mes të sheshit me frizerin ton të njohur. Përshëndetje. Përshëndetje. Si që di, Vedati është edhe një TikToker i njohur. Si fillove me TikTokun? Po në kohën e pandemijës, do më thaja, fillove me TikTok dhe në atë moment kishte shumë shikimtëri në Kosovë, Maqedoni dhe në Shqipni. I përshëndes gjithë ato që në ndjekin, kështë që sfida sot dhe tjetë shumë interesante. Tani do të shohim a ka guxim dikush të qethet në shesh, Vedati do të qëndroj afër neve dhe e ani të shohim bashkë. Do të gjejmë dikë pa tjetër. Përshëndetje Gjagji. Përshëndetje. Kemi ardhur me një frizer nga Maqedonia, një frizer i famshëm. Nëse doni të qetheni mes të sheshit, keni guxim? Po. Po, e gjetëm një. Shkojmë pra te Ulsja. Vedat, keni punu në Kosovë më herët? Keni qeth? Po, kena punu në Ferizaj, kena pas lokalin tonë. Po jam do më thonë një person që hesi shumë dhe Kosovën e njoh shumë mirë dhe personat e Kosovës janë shumë qep dhe shumë, i pranojnë këtë. E tani ku e keni dyqanin? Shkup dhe në Ferizaj. Okej. Okay. Në Zvicër. Okej. Me sukses,
qysh pesho, jeni rinu për disa vjet. Qysh po ndjeni? Mirë shumë. A po atë vetën ju pëlqen frizura e re? Po, çdo gjë është mirë dhe po ka fat takona me ju. Faleminderit shumë dhe faleminderit që u bët pjesë e emisionit ton. Ja pra ishte ky Axha që i preu flokët pati guxim. Tani do të kërkojmë edhe dikë tjetër. Shojmë edhe pak gjejmë dikon që don mi prej flokt for free. Që kemi, jemi nga Klan Maqedonia. Kemi ardhë në sheshin këtu të Prishtinës me një frizer, super frizer. Nëse jeni interesu me mi prej flokët for free, do vetëm pa pagesë këtu në sheshin e Prishtinës. Kam pas plan edhe ma herët mi prej, a mos më premtoj koha. Po, e super, shkojmë. Shkojmë te Vedati. Kam edhe një kandidate që u paraqit për t'i shkurtu flokët. Përshëndetje, si quheni? Ajshe. Jeni nga Prishtina? Bukur, shumë bukur. A i kemi një telefon që të afer? Wow! Shumë bukur, po t'ju pëlqen? Po, fa. Kini ndoja knashe, në? Po, kepa. Shikue se dashur ishte kjo e tëra që kishim përgadit për ditën e sotme, kishim tre kandidat në qytetin e Prishtinës për qethjen e flokve. Shpresoj që ju pëlqej, shihemi javën tjetër. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur, ishte pikërisht intervista me Arin, reperin e talentuar, dhe gjithashtu qethjet në Prishtinë që Nita së bashku me Vedat Sulemanin bën një atraksion më vete. Ne do të ritakojmë përsëri të shtunën që vjen në 19:30 në Klan Maqedonia.